debt. Rosmic gives in 4 days. And everybody's gotta run, and ain't nobody gonna hold you. And everybody needs someone. Don't try to go alone. Don't say I never told you. When you wake up tomorrow and your heart ain't feeling right. Mirëmëngjesi nga dita tjetër. Sot është e premte dhe pse duket si hëna, ajo që kemi qenë pushim dje. Erdhëm nga plazhi dje, erdhëm rreth orës 9:05, kemi ardhur në shtëpi. U kënaqëm pafund, super bukur, super mirë. Por mendoj se nuk ja blente për one day trip, për një ditë udhëtim. Sepse ishte goxha larg, në vajti vetëm orë gati 7 orë rrugë, por tham e kishim me qef, se ishte ata 1 maj, jo po ishte kohë shumë e mirë për plazh, Andi është skuqur, është nxirr, kurse unë jam topi dëborës edhe mezi më kap dielli dhe rri me SPP gjithë kohës. Edhe mbrohem shumë që mos më zej dielli se më djeg shumë trupi. Edhe pse vetëm pak fare këtu më ka zënë dielli, jam skuqur dhe më djeg. Pak fare më ka zënë. Por tash ishte shumë bukur, ja super ja blen, e sugjeroj si udhëtim, ishte shumë interesant. Ishte bukur ta shifje prap oqeanin, njësoj si në Portugali, ngjante shumë me plazhin në Portugali, si pastër, shumë i ftohtë. Domethënë, herën e parë që të kapnin këmbë të duket e sigur më pije e gjitha, me ujin e kam fjalën. Por në përgjithësi, unë jap notën 10 nga 10. Nëse doni të bëni diçka interesante, diçka ndryshe, edhe jetoni pak më afër, unë ua sugjeroj si zonë. Por, nëse jeni në Dortmund si puna ime, ose pak më larg nga Dortmundi, duhet ta merrni me një natë qëndrim, mendoj se do ishte akoma më bukur dhe akoma më perfekte. Zona ku unë isha ishte e njohur for wellness dhe spa, edhe pse hotelet edhe çmimet ishin pak të shtrenjta për të ndërtuar, unë i pash dje për një hotel, thash të rrinim aty, ishte 400 euro më i liri. Dhe thash, nuk ma mban xhepi këto çmime. Kështu dita, sot si e hën, unë nuk po gjej rehat me kuzhinën ta rregulloj. Kam hequr raftin që aty e kam sjell këtu dhe mendoj se do marr edhe një raft tjetër të aksioni se më pëlqen ai që kam. Ti bëj 2 edhe të dalë këtu si tavolinë, edhe aty do blej një gjë tjetër dhe kaq do mbyll dhe nuk blej më asnjë gjë tjetër për shtëpinë. Kam da mendjen. Do të blej atë të çadrës që ta vendos. Sot do jetë dita e fundit që ne do kemi kaq shumë kohë të mirë dhe do jemi ngrohtë, sepse nga java tjetër jemi ftohtë përsëri. Jemi maksimumi deri në 13-14 gradë, jo si këto 2 javë që ka që këtë javën e fundit që ka qenë 20, 25, 29, që kështu. I thash Andi dje dua të heq rrobat e dimrit. Domethënë xhupat këto do i heqim, këto që janë shumë të trasha, po doja të hiqja edhe pardësyt edhe këto, dhe më tha mosha javën tjetër është ftohtë, nuk mund t'i heqim të tëra se vete nga 6 deri në 13. Kështu është koha këtej në Gjermania, edhe pse si vjet kam thënë shumë herë kemi qenë shumë e fatë se kemi pas një kohë perfekte. Unë vesha një palë jeanse të mangos, një t-shirt nga t-shirt, edhe flip-flopsat e mi hawaianasit që kanë dalë për këtë vit, edhe do i ki dërë të marketit, do blet ca lule, që ta spajzap pak shpinë, që ta bëj pak më të bukur, më të ngrohtë shpinë. Please don't beat around the bush. I don't want to I know something's going on. There's dishes in the sink and trash in the front yard. Tell me, what can I do? Do I go for a walk? Should I stay with you? I'm tired of sitting on my hands, watching what I love wave like a houseplant. Do you feel alone in our home? 'Cause I feel
fola deri poshtë, mora një lavatrice, vajta deri te Aldi, maja 2 lule, se nuk e shoh do të shpim pa lule. Nuk e di më për si zakon. Këto ishin nga 2 euro secila. Këto janë lulet e preferuara të mamit tim. Edhe erdha në shtëpi, ndeva rrobat, po bëj replik me një gocë në YouTube. Në përgjithësi, dua t'ju kërkoj falje ju të tjerëve, sepse nuk paraktej shumë kur janë komentet pozitive. Se nuk e se nuk i lexoj ose nuk i vlerësoj shumë herë bëni ditën time, po nuk e di pse. Një koment negativ ngjelet shumë herë në mend. Lexova te një youtuber se po dëgjoja podcast, edhe thoshte që një koment pozitiv i dikujt nuk të laj shumë bresa, jo në kuptimin e keq, po e bënin si analizë, nuk të laj shumë bresa sa një koment negativ i dikujt. Do më thënë 100 komente pozitive vlejnë sa një koment negativ i dikujt. Pastaj, është edhe një gjë tjetër. Koment negativ, unë konsideroj diçka, nuk të pëlqej unë, nuk pëlqej mënyra se si u marr frym, nuk të pëlqejnë videot e mia, nuk të pëlqen kontenti im, diçka, e keni parasysh diçka që është zgjedhje, se dhe unë ka youtubers që nuk i duroj dot vëllar, nuk i kam qef, nuk më pëlqejnë. Nuk pëlqen kontenti tyre, nuk përfaqësohem nga ata njerëz, jo se ju përfaqësohem nga unë, po vlerat e mia, dëshirat e mia, gjërat që unë dua nga jeta të ndryshme, kupton e thelbin besoj. Po ka ca njerëz të tjerë që të hynë aq thellë, mo njerëz, sa pse mban lekët e burrit, burri jot punon gjithë ditën, pse shpenzon lekët e burrit. Po burri im nuk po punon për botën, për shtëpinë e vet, po punon për gruan e vet dhe për familjen e vet, për shtëpinë e vet, që kur të vi ta gjej shtëpinë e bukur, ta gjej të ngrohtë, të gjej ushqim. Unë nuk ka se po dal edhe po po udhtoj me shoqet edhe po investoj lekët e mia diku ku burri im nuk është pjesëmarrës. Ose pse ble rroba ti je shëndosh, nuk të shkojnë rrobat. Po unë këtë trup kam, unë nuk të dala kuriq pse jam e shëndosh. Po që janë këto komente se latna. Let me go for one day, let me lose myself again. Give me something for the pain, always trying to pretend that I'm not living just a lie. Broken heart and shattered lives. Let me go for one day, let me lose myself. Oh, I knew how this would end. Oh, I knew that it would die, that we would come to this, that we would say goodbye. Sa po konsumova drekën, e mbarova, bëra një sallat me sardele dhe me spinaq, edhe më ka dhuruar Rea këtë librin, po bën ca kohë, po një vit më duket, nga Martha Stewart, dhe është libri Të jetosh gjatë dhe shëndetshëm, ishte shumë i lirë, me sa më po s'ka qenë 15.000 lekë, nuk po s'ka qenë i lirë. Më ka bler Rea dhurat, edhe është një konserv sardelesh e mban doktorin larg, lexonte këtu. Edhe ishte kjo sallata kështu. Edhe ma bëri me sy mua, thash mos ta bëj unë këtë për drek. Thash që do ikja deri tek Aldi, mora dhe sardele, këto sardele të përdora unë. I burned out like a wandering ember. I shone bright and my journey was over. Ju tregoj çfarë bleva vërdall, çova andi në kur se ishte me vonesë, që kështu e çova unë me makinë, edhe ju tregoj çfarë mora. Boj flokësh, ju e dini, njërë në muaj, se zbën sepse jemi të thinjur. Tash i vajta të hëmoja unë, dua një par pantallona, tuta më saktë, si këto, shumë, lino, të bardha, po këto janë të primarkut. Dhe janë shumë të të dukshme dhe i dua një palë të hëmës. Kam 2 palë në hëmoja nga vjetë, një palë boqelli edhe një palë besh, por dua të bardha, edhe janë shumë të ratshme, shumë të mira, janë diku të 25 euro. Edhe pse nuk më pëlqeu shumë ai modeli si vjet, po më pëlqeu një që ishte 30 euro, sold out. Që kështu do i shoh online. Po bleva një 2 gjëra për shtëpinë, se më morën në qaf. Nesër dua të bëj grill, të shohim si do jetë koha. Edhe mora këto për summer, edhe sardele, sardines, se më pëlqyen, më dukon shumë të bukura. Pastaj te sektori uljes së shtëpisë, ka marrë vetëm për shtëpinë, ishte kjo, edhe mendova që është
Shumë e bukur dhe shumë summery, shumë kështu për të tavolina e qelçit në mes, kjo guacka kështu. Nga 8 euro ishte bërë 5 euro me ofertë dhe mu duk shumë e bukur. Nga që vëthët edhe varsit e mia rrinë gjithandej në për shtëpi, edhe Andi më vërtet gjithmonë dhe thash po I lë aty që të jenë kështu. Okej. Mora edhe këtë përshirin, shini sa I bukur. Nuk e di ndonjë nga ju e ndjek atë firmën kështu e të Danimarkës, sidomos të Kopenhagenit, që quhet Teka për peshqira dhe ka një peshqir si ky 25 euro dhe mua më pëlqen shumë dhe këtu në Gjermani gocat blogere quhen shumë estetike dhe shumë e famshme, por mua nuk më ka lënë mendja akoma të blej një peshqir duash 25 deri në 40 euro. Edhe pse janë kështu, çik si e domladosur, po e bleva 6 euro, është I bukur, është material shumë I mirë, edhe thash po e bëjnë ato videot Get Ready With Me, e ka parasysh pak më estetike, që ta përdor për content, shi sa bukur duket edhe në kamer, edhe në Instagram, do duket shumë bukur. Heqim pinjat! Degrees and sunny, just the way I always wanted. 더바랄까도 없어 지금 이대로면 좋아. 따스한 곁에 가득 담은 Sand River. The bluebirds peaceful to sing along. Perfekte ka marrë fund. Isha shumë e lumtur. Varum? Isha shumë e lumtur, nuk e keni den, kanë qenë 2 vjetët e mia të preferuara. Por Na 13 vjet së bashku, por morën fund. ka që ishte. Pse? Burri ka dalë dorës. Po, Çfarë më burri? nga e hëna në të premten ikën orën 6 dhe vjen orën Në orën 10, 9:30. Darkës. Tani unë të shtunë të diel, mezi e presta kem në shtëpi. Shkoni qa ka berë. Hera e dytë edhe ka bërë një grup atje. Unë isha shumë e lumtur që burri im nuk ishte shok dhe nuk ishte miq dhe nuk ishte jetë sociale. Isha jashtëzakonisht shumë e lumtur se më kishte vetëm mua. Por tash Ka ndryshuar prioritetet. ka bërë shok ata te kursi, ka organizuar të vend të losin kalqeto Lozën futboll. jashtë po bie stuhi edhe Jam thasham do bier, jam bajment. Po të pirë. Edhe I Do të thash shfrynë ai gjojë dhe çikëri. më kem për të kosë, kishta shabe. Unë çikëri pa duke. Të zjarri, bën një zjarr aty unë plus aty. Dhe I kem fjesë. Edhe kështu njerëz, burri ka nisur me një jetë sociale. Po, dhe I dhe futboll. Ikën orën 5:30 dhe vjen orën 10. Edhe mua më duhet makina, sot e kam marrë makinën dhe në mëngjes, edhe dije e kam marrë makinën. Unë kam 2 ditë që nuk e shoh makinën me sy. Nuk e përgjej se do me sipër me dalë, jo, vetëm do ta kur do dalit jashtë ke balkonit do ta shoh e që është po. Do Se ta bëj kontakt. shaka, po unë leva flokët. Nuk bëj shaka. Leva flokët sot. Bukur kanë dalë. Shumë. Vajse, pisa ishin të një kur isha në plazh? Më këtu e pas apo pak pizë me la. Po, nuk plate, në pas në 2 ditë të shiqet. Kështu I leva njerëz. I bëra edhe pak me Dysonin. E Dyson I rregullon. Se rregullon poja. Po se poja ishte edhe që parë që I kisha siluar nesh. Se unë kam shumë flokë edhe më fryet shumë flokë. Okej, ika të shi. Do një rrinë shpinë. You got me feeling good, right about your side. Lost in every move, riding down your spine. Me kike losër. Me 12 vjeçar kena lozën. Së bom, së të bom. Ne ishim 6 vjetër, ashta. Ja fut njerën. Jerë futëm 4, jerë 5, ja 3-4 fëmijë, njoni. Ato 12 vjeçët ishin mirë, edhe I gocë. Për zotin ka lutë edhe I gocë.
Nuk e di çfarë moshe ishte. I thash pa dashje në fillim. Pastaj zi, pastaj rregullom atë pjesën. Po që kena lot me fëmijë, njëri 2 ishin 12, 3 12. Që ka ardhur policia, ju gomën. Për zotin, 9 vjeç s'kishim lojtar, u fut. You're gone now, will you call me back? Yeah, I know that, yeah, I know that. You're the traveling kind, it's a known fact. Yeah, I know that. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come home to me. Once you've traveled the world, all the spaces inside your heart, I hope I'll be your end destination. I hope I'll be your life-changing sensation. I hope I'll be something that you won't let go. I'll be your high when you fall down low. I hope I'll be your end destination. Ka 2 lloj njerëzish në këtë jetë. Një që a kokosh ka një që sa. Jo, në të dy janë. Jo, ne jemi kështu. Një që jemi neps qenë që të dy. Kemi neps sa nuk bëhet me. Edhe burri, edhe pse duket I dobët kështu. Po ka neps zakonisht shumë. Se po mos kishte nuk vinte pas meje. 2, jemi dhe ne, që të tërë njerëzit zihen se kush do japi makinës, ne të dy zihemi kush do rri pasagjer. Jo, nuk zim faktikisht, se thot gjithmonë I jap punë ose për të tash si jap punë, si ka këto dyshime shumë. Si kam të Unë jap dyshim? gjithmonë. Ti jap, përse ne jemi familje shqiptare, edhe të familje shqiptare je burrë makinë. Ja fut edhe shi. Kur intereson, Kur t'intereson ty? Pse nuk jemi familje shqiptare? A që familje shqiptare shi? Po pikërisht pra, te familjet shqiptare je burrë e unë rri. Jo, Po kështu është. Po. Apo jo njerëz, ju si Jo. jeni? Si jeni ama ju? ne japim të dy, domethënë, po si jep shumë pak. Si nuk do të japi gati fare. Nuk do t'i jap asnjëherë kur është ky, se ky macaron mua. Më thot, Jo, ec shpejt, hec do avash, vesh t'i japi kur je vetëm. ec shpejt, Mos do hec avash, hyr aty, hyr e keq, hyr e mirë, hyr e kështu, hyr ashtu. kur nuk e flisja, thonte pse nuk më flet, se kuptoj. Çu thoshe? Po jo të flasësh në çdo minutë. Po të shëm do të më mësu. Po unë di t'i jap se kam 11 vjet. Nuk thash me të mësu si Jo 11, qa 11, 13 vjet. Shoferja ime ti. Që kështu morëm edhe popcorn, këto Po. kushtuan 7,80 Edhe që €. ka shumë madhe. Po edhe ne morëm normale. Jo, po normale. Normale, shko sa është koka ime, që sa është kjo. Na që me mësuar në Shqipëri që e vogla është, Po, është e 500 normale, lekë. Normali është deri këtu. Jo, 500 lekë s'ka orë. E ma jo 500 lekë që e vogël që blet në parë, edhe ajo është për 1.000 lekë. Jo, ke Po ajo është e vogël. Jam normali është deri këtu. Kjo është e madhe, ashtu sa është kjo. Ama kjo që ne morëm është Aha, marrë. Don't be sad, don't be lonely. Don't you know that I love you only? Just be mine, and I'll be yours forevermore. Don't shed a tear, don't hang your head and cry, for no we can make it, make it if we try. Just be mine, and I'll be yours forevermore. Let's stick together, and you will see. Come rain or come shine, you'll be happy with me. So just be mine, and I'll be yours forevermore.
të zymt, zakushi në Gjermani, pa diell, por kemi një pako të re dhe është nga një brand që quhet Oh My Bag. Edhe është një brand holandez, shumë marrëdhënie kemi pas me Hollandën këto kohë, si thoni juve. Kemi shkuar shumë shpesh në Holland, kemi marrë shumë pako nga Holanda, por t'ju tregoj këtë që kam zgjedhur kësaj radhe. Është një çantë, shikoni sa bukur vjen, është një dashuri, është këtu te dust bagu i vet, po e hap këtu me ju, hera e parë që e shoh edhe unë, edhe show me some love, thot, është lëkurë e vërtet dhe tregon procedurën se si duhet mirëmbajtur lëkura. Jeni gati, shikoni dashurinë e vogël. Është një çantë e verdh. Është e verdh si kjo ngjyra që ka dalë shumë në modë se vjet, që është kjo ngjyra buttery, si gjalp. Edhe është e vogël, ka dhe këto detajet brenda me fija. Shifeni, kjo era e lëkurës, nuk e di, e keni qef ju apo jo? Unë deri diku 50-50. Është shumë e vogël jo, të më thënë iPhone-in e mban, shumë e vogël është mos të mbaj telefonin për mendimin tim, qofse mban telefonin është perfekte, sidomos për verë, me fustane, kjo, në plazh, se i bie dielli kështu, prandaj nuk duket shumë siç është, është refleks, por thash jam shumë e lumtur edhe mezi po pres që ta vë, mendoj se me këmishë do duket shumë bukur me të gjitha. Edhe këtu unë do doja ta mbyllja këtë video. Shpresoj që t'jeni kënaqur, nuk ka qenë ndonjë fundjavë wow, si ato që jemi mësuar këtu te ky kanal, por kështu e ka jeta. Herë dalim, herë rrim në shtëpi, ishim edhe në treg dhe nuk blem asnjë gjë, sepse ishte shumë e madh si treg, por ndërkohë ishte shumë kaotik dhe nuk ishte asnjë gjë të hajrit, me thënë të drejtën. Edhe nuk morëm asnjë gjë, vetëm hëngër patate dhe kokoshka si e pa dhe të gjitha. Edhe me kaq unë po e mbyll këtë video. Mos harroni të më bëni një subscribe, një koment, çfarë të doni, çfarë ju pëlqen dhe çfarë doni të shikoni më shumë nga videot e mia, edhe të më ndiqni në Instagram @siametbea. Mirupafshim dhe takohemi te video tjetër. Ciao! Ti përsëri me një ndërprerje publicitare. Sa e mbylla me ju, në erdhi posta përsëri dhe thash se mos t'ua tregoj ta hapim edhe këtë bashkë me që i kemi, t'i shohim çana ka ndërguar kësaj radhe. Edhe kjo vjen nga Amsterdami, nga Holanda, se një brendi që më ka dërguar. Dhe e di se qa është, por ta shohim si duket live. E hapa mirë. Shifa, më kanë vënë edhe një notebook, sa i bukur. Dhe brendi e pas ka emrin TRVL. Dres, se në alfabete. Por bloku që nga shumë i bukur dhe shumë i veçantë. Ja, këtu letra e falënderimit. Shifeni sa e bukur? Shifeni? I am so happy kur më vim pako kështu, edhe kaq bukur të paketuara, shikoni, thjesht perfekte. Nuk e di, them gjithmonë që i marr nuk më besohet që jam unë, që kam gjithë të bashkëpunime, gjithë të mundësi që të punoj me brende të huaja. Edhe është kjo këmisha, sa e butë që ka e butë që nga kështu, si pambuk. Sa e bukur. Shifni e bardh yll, që është shumë e bukur. S'kisha pa në një këmish në këtë material. Dhe mendoj se do jetë shumë e lehtë për verë, sepse mund t'jetë, jam e sigurt që merr frymë shumë kollaj edhe nuk të djersit, edhe të vija jo era e keqe, sepse është pambuk si këmish. Shikoni ka dhe këtë detajen. Dhe përveç kësaj, pantallona të zeza, për një look bardhëzi. Pantallona të zeza, të thjeshta, këto, misha e bardhë, një palpupa, një çantë e madhe, dhe mendoj se do duket perfekte. Këto është çana sonë kësaj radhe, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer përsëri video dhe mos harroni të më ndiqni. Paqim në ndërprerja ime publicitare.